Në Shkodër, krerët fetarë të qytetit bën thirrje për harmoni, tolerancë, falje dhe pajtim, njofton korrespondenti ynë Pullum Sula. Pas muajit të Ramazanit, besimtarët musliman të Shkodrës u mblodhën në orët e para të ditës sotme në përxhami të qytetit duke falur Fitr Bajramin. Imamet i xhamive të qytetit u bën thirrje besimtarve të shumë që të luten dhe shpresojnë në mëshirën e Allahut duke qenë të përkushtuar dhe në paqe e harmoni me njëri tjetrin. Ndërsa mëftiu i Shkodrës, Imam Muhammed Sytari, në mesazhin e tij u shpreh se Fitr Bajrami është një tjetër stacion reflektimi drejt mallështisë së bashkëpunimit dhe forcimit të lidhjeve mes besimtarve, duke punuar edhe për të ardhmen e brezave. Fitr Bajrami është një mundësi tjetër pas eksperiencës së mrekullueshme të Ramazanit, që na nxit për herë më shumë drejt interesimit për njëri tjetrin, për ekonominë, për besimin, për edukimin e fëmijëve, për arsimimin e tyre, për ruajtjen e vlerave të vëllazërimit dhe harmonisë në mes vete si muslimanë, që besojnë se ky shekull është shekulli i vlerave të vëllazërisë dhe harmonisë së pastër, të besimit dhe drejtës islame. Fitr Bajrami është një mundësi më shumë për të shtrirë duart e pajtimit dhe mirëkuptimit, për të lënë pas krahëve të kaluarën, sa do e afërt, a e largët që tjetë, në rrugtimin tonë drejt një të nesërme më të mirë e më të begat për ne, familjet tona dhe shoqërin ku ne jetojmë. Shkodra është një nga qytetet e Shqipërisë ku banorët ndjekin me përkushtim festat fetare të gjithë besimeve fetare. Ky qytet, i cili gjatë periudhës së regjimit komunist përjetoi dhe për ndjekjen më të thellë, ishte i pari që rihapi institucionet fetare duke i dhënë nxitje proceseve demokratike në Shqipëri. Gjithashtu Shkodra njihet edhe si qyteti i bashkëtesës ndërfetare, ku besimtarët e tre besimeve fetare, aty musliman, katolik dhe ortodoks, jetojnë në harmoni me njëri tjetrin. Për zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pullum Sulo.